Emili I thot Ilir Shaqirit se nuk është më single, ja si reagon balerini. Eksperienca në Big Brother përveç se fitues, Ilir Shaqirit solli vëmendje të madhe dhe drejt bashkëshortes të vajzës së tij. Teksta balerini është I rezervuar sa I përket vajzës në për shumë intervista që jep. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kurioziteti për të ditur më tepër rreth Emilit mbetet I madh. Numri I ndjekësve në rrjetet sociale u rrit me shpejtësi pasyrjes së babait të saj në Big Brother VIP dhe intervistave të saj dhe Emanuelës nëpër televizione të ndryshme. Kështu që Emili ndiqet më shumë kuriozitet nga ndjekësit e saj për të ditur më shumë rreth jetës së saj private. Së fundmi ajo është pyetur nga një ndjekës në profilin e saj në Instagram nëse është apo jo beqare. Ajo vendosi të përgjigjej kësaj pyetje përmes një videoje ku shihet përball Iliri dhe Emanuela. Me shaka ajo thot se nuk është beqare dhe është në një lidhje, ndërsa e kthen kamerën tek babai I saj për të parë se si do të reagojë. Iliri I shikon I habitur, ndërsa e pyet se me kë. Në atë moment, Emili kthen telefonin nga macja e saj.